Shikues të nderuar, përshëndetje. Jeni me emisionin Spektri Egjiptian. Kronika parë në këtë emision flet për problemet me infrastrukturë dhe kanalizim që kanë banorët e komunitetit egjiptian në lagjin Dardania të komunës së Gjakovës. Gjithashtu në këtë emision flasim për planifikimet të mbështetjes ndaj komuniteteve Pakic nga zyra për çështjet e komuniteteve pranë kryeministrit për vitin 2017. Ndjeki materialin e parë në vazhdim. Haxhita Foshi, përfaqësues i lagjës së komunitetit egjiptian në lagjën Dardani, ish Piskot. Ka më shumë se 13 vite që përpiqet të gjejë mirëkuptimin e kuvendit komunal të Gjakovës, gjithsesi të drejtorisë për shërbime publike, që zona ku jetojnë rreth 50 familje të komunitetit egjiptian dhe shqiptar, që rregullohet kanalizimi, pasi mund të shfaqen epidemi të ndryshme nga gropat septike. Po ashtu edhe me pasë dhe infrastruktura rrugore e cila përfshin edhe ndriçimin. Deri me tani, ai me zhgënjim flet pasi asnjëherë nuk mori përgjigjen nga komuna, përkundër faktit kishte dorëzuar shpeshherë kërkesa. Para kamerës ton, ai thot se kishte vendosur të dorëzojë sërish kërkesë. Mi po që 12 vjetë, vite me radhë, njësërish kërkesa, mirë po kanë hazur në vjetë të shurët. Kër ka qenë dhe të korë për lekaj, ka fillu më pënu me 50 meta kanalizim edhe kanë deprej. Plus kemi qenë të kryetoja Mimoza Kosoj Lilja dhe prapë se prapë nuk kemi ku qëfar përgjigje, ku qëfar rëthana, ku qëfar përgjigje s'kemi. Kështu që sot e kombo kërkesën, një jarë kushivit edhe kërkesa sot që është e kombo, këmë për të këllu direktorit Mimoza Kosoj Liljes, inspektorave, direktorit për urbanizmë, të gjithve, për të shovim ku kemi medalë. Në e përgjigje verbale kështu direkt për drejtorit? Kemi pas, po, edhe me veprim me kur gjithë kemi pas. Balafaqimi i lagjës, ka të lagjës? Balafaqimi i lagjës është katastrofë, mu i marë në vend gjajës me pa, pi epidemis, shpeshe kemi pas të mitë smutë në për spitale, edhe me shkrim i këmë pru këtu në kuvend komunës, po, vetëm premtime. Kështu që jemi lodhë, bilet pak të nësi vjetë me mujtë me në marë parasysh për kanalizim. Se kanë qenë edhe mendjat, kanë qenë kretë mendjat, po më duke se si komunitet për në nashkallojnë të gjithë. Unë këta di si diskriminim për vetën time. Cile është apeli ju në drejtim komunës? Apeli im është të në përkrajnë, të në bojnë, të në zhinë këtë problem, që sa vidi ofër 50 familje e me aty. Së kemi edhe të komuniteteve tjera, edhe komunitetet shqiptarë, këtë kemi, po kështu që na jemi diskriminuar. Por jo vetëm përfarsus i lagjës flet për problemet e kanalizimit, për këtë flasin me shqetësime dhe banorët të tjerë, duke thënë që qeveria kaluar lokale në këtë komun, këtu kishin filluar pothuajse 50 metra punime, pastaj ishin ndërprerë. Me lagjën tonë, jemi qësa vite që vujmë për shkak të kanalizimi. Dhe asë një herë nuk kemi hasë në komun, kemi qenë në anën pozitive që në kanë premtu që kemë ju pru kanalizimin. Mi po dhejme tani s'ka. A keni përfundu procedurat në gjohën këtë rast? I kemi pas përfundume, po mirë po prapë kur kemi shku, mu anku në kanë thonë që kanë dështu planet. Dhe kështu që kemi me që shë patë ju vetë dhejme tani që s'kemi kanalizim. Dhe kështu që na më anën e juve, mu e më shpresë që kjo, që ju tash keni marë inisiativë do të realizohet, në shalat do zoti. Se të kaj mas pari lidhemi, ka thë të banorët e qytetit, lagjës të cilë dëvujmë dhe na bojmë ankesë të këta, po mirë po ata nuk na përgjigjen. Kështu që na jemi dëtërum që nëse nuk bën kjo ndimes e juja me shku dhe në komun, mu anku në komun direkt, suko që kemi qenë për para edhe tashti me shku u bo grumët, edhe nësë është nevoja, me gra, me thmi, me krejtë shkojmë, edhe dojmë mëndaj që atje, sepse kemi thmi që u thojnë, jemi edhe vetë kësaj lagjës këtu, prej që tashë është kohë ftoftë, nuk një jetë për tjerë, më ardhë dherës kënej me kalu, një njështë që që ditësh, e kjo krejtë së mundje, kjo që neve po në pengonë mas te përmi, sepse prej së mundjes djetë që vjene dhe vdekje. Po shovim që ka të lashe dhe me ndryqim, po njëtën kohë dhe me infrastrukturë, dhe më tonë direkt ke përbani dhe me loqin këtë rast. Ashtu të në kanë përmtu që edhe për rrugën, po mirë vërno, ne jemi ma
të interesum për një kanalizimin, atëre edhe për rrugën, gjithsesi duhet më ardhë rruga. Edhe jemi që me siguri duhet premtohet kjo që ju keni marrë si iniciative, keni ardhur na vizitu, edhe do të bëni trustin ndaj tyre që na vjen një herë për gjithmonë ky kanalizim edhe na qetësohemi me këtë. Që 17 vite jemi ty për çdo vit ty shkuë prej 80 vit prej 80 vit edhe s'ka kur gjë hiç. Jemi kohë na pet tash badia, s'ka kur gjë. Ja, kam këtë përgjigje me shkrim, çush janë detyruar komuna në këtë rast. Jo, kur gjë s'na me shkrim as me kur gjë hiç. Si nga vina, si nga lodhën, për kur gjë. Një herë ja ka nis, e ka ndërpre dhe mo, s'ka kur gjë. Cilat jenë të lashe tjera që i ka? Të lashe tjera, rruga, ndryqimi, zdo san, është mongin në këtë vandën tonë. Dërsa drejtori i drejtërisë shërbimeve publike Shkombim Kastrati tha se ky projekt është top prioritet, por janë duke pritur që organizata gjermane KHV të jap dritën në gjelbër për mbështetje. Në të kundërtën do të shihet mundësia nga komuna Gjakovës për intervenim me fonde vetanake. Procesi kanalizimit ka mbetë tek përgjigja KHV-s për investime. Ky projekt ka qenë top prioritet për vitit të kaluar. Mirë po, për shkak të kostos financiare të këti projekti, komuna ka pas të pamundur me investu, për faktin që kemi trashëgu obligimet të mëdha në sektorin e kanalizimeve. Si vjet do të shqyqojmë mundësit me bartin e mjetëve tyra vetanaket vitit kalun, nëse kemi mundësi me disluku mjetët në këtë kodë bugjetorë, për faktin që dhe si vjet nuk kemi mjetët mjaftushme në kanalizime, ku pjesë atyre kryesisht kanë për mirëmbajtjet kanalizimeve. Do që qojë mundësit nëse KFV-ja nuk jep dojtë jeshile, atër me fortët vetanake të fillojmë investimin në këtë sektor, për faktin së është do të qërpin rrezik shmejt madhe dhe nevojë emergjente për investimin. Jo vetëm këtu, po është edhe pika zez, jo në disa pjesën për i frejtë qytetit dhe në qytet, po dhe në fshatra ku ka problemet të theksume me kanalizime. Po shpesoj që do të kemi mirë kuptim dhe do të bartim mjetet në këtë kod bugjetor të kanalizimeve dhe si vjetë pavarësisht përgjigjes pozitive ose negative nga KFV-ja gjermane, do të tentojmë që me forcat tona të investojmë këtë projekt i cili ka vlerën mbi 100 milionë euro. Kur jemi mund të kjo alazë, ata kanë probleme dhe me ndryqimin, po pse që të nga ka kushtet dhe kushtushme? Ndryqimi nuk është problematik, jemi në fazën e punimeve ndryqim publik, e dim që kemë pas temperatura të ulta dhe ka qenë pa mundu intervenimi, dje ka është intervenu në pjesën kryesore prej ETC-së deri të hyrja për Deçan, ka rrugica ku ka problemi, mirë po banohet duhet me në dojtu me shkresa poshtë në njërë që me ditë ku ndërprehet ndryqimi. Do thot, ne duhet me qenë të informumë për këtë situatë. Mirë po imi të punu me dy ekipe dhe besoj që problemi me ndryqim është shumë i vogël dhe do të zgjidhet problemin me ndryqim është irrelevant në krahasim me problemin e nevojës me kanalizim. Ndrojmë temë, zyrja për çështjet e komuniteteve pranë kryeministrit të Kosovës është duke implementuar disa projekte dhe pritet që të hapë konkurs edhe për projekte të tjera në të mirë të zhvillimit të pozitës së komuniteteve pakic. Zyrja për çështjet e komuniteteve pranë zyrës së kryeministrit të Kosovës është departamenti i veçantë për mbrojtjen dhe avancimin e pozitës së komuniteteve dhe të drejtave të tyre në Kosovë. Sanela Sadikovic, zyrtare e lartë pranë këtij institucioni, tregon për planet që kjo zyre i ka për vitin 2017 për komunitetet e posaçërisht për komunitetin egjiptian. Zyra për çështjet e komuniteteve pothuajse ka ndihmuar shumë projekte që ka të bëjnë me stabilizimin e jetës së komuniteteve. Na tregoni pak më gjithsesi cilat janë projektet e vitit 2017 që tashmë po ndihmon zyra juaj posaçërisht në komunitetin egjiptian. Plot kërkesa ka vitit 2016, që janë me pa u realizu për shkak që bugjeti i zyres u pat shpenzu edhe ka qenë fundi i vitit, nuk kemi mujt me vazhdu me përkruaj disa projekte, ende nuk kemi fillu me financimin e projekte për shkak që presim njërë të miratot më ledhe qeveris programe për komunitete, pasi që miratot, fillojmë për seri me financimin e projekte për komunitete jo shumic, po vlen të thekso që në vitin 2016 kemi përkra ndërtimin e shtëpia për komunitetin egjiptian. Mirë, sa shtëpi prafërsisht, në më thëmë, duhet me qenë tash pjesë e 2016 dhe 2017 me qenë? Gjithse ka qenë 16 kërkesa që janë ardhë, po nuk kemi mujtë të gjitha, dy kanë fillu ka fundi nëntorit Mosgabovsha,
edhe ta shpresim për tjerat. Përveç ndërtimit të dy shtëpive nga 16 sa janë bërë kërkesë nga pjesëtarët e komuniteteve, ajo tha që brenda këtij viti do të mbështesin me projekte tashmë tradicional me ambasadën norvegjeze, ndaj mbështetjes së studentëve në praktik dhe mbështetje në media të komuniteteve. Zyra, ju po thoni se çdo vit tashmë ka një projekt tradicional, do ta quaj ashtu për praktik për studentët në rrugët e komuniteteve. Çka do të ketë dhe kur do të fillojë? Po, ajo është bashkëpunim me ambasadën norvegjeze, jemi tu punu na drejtim për me fillu ftesa për pjesën e tretë të këtij programit, ku 100 studentë përsëri do të jenë pjesë e atij programi, do të marrim pagë solide për 150 euro, do të mbajnë praktik në nivelin qendror dhe lokale, do të shohim si do të ecë si vjet. Ti kthejmë pak mediave. Zyra ju i ka një fond posaçëm për po. Mi suportu media të komuniteteve. Pritet këtë vit dhe kur do të fillon? Po, besoj që do të fillon ka fundi i muajit prill, edhe ftesa për propozime për media, por edhe për OEQ. Kjo zyrë e cila ka rol të rëndësishëm për mbështetjen e komuniteteve pakic në Kosovë, deri me tani gjithashtu ka mbështetur projekte dhe në fushat të tjera dhe të ndryshme me qëllim të integrimit dhe fuqizimit të komuniteteve, ndërta dhe të promovimit të diteve nacionale të komuniteteve. Shikues të nderuar, kjo është e tëra për këtë emision. Na shkruani në adresën elektronike spektre@gpian.rtklife.com. Deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbëjtje.